Inkursioni ushtarak i Ukrainës në Rusi ka krijuar një dilemë të vërtet për presidentin rus Vladimir Putin dhe presidenti Biden të martën, duke shtuar se zyrtarët amerikanë janë në kontakt të vazhdueshëm me Ukrainasit. Rreth 1000 trupa ukrainase kaluan kufirin rus në orët e para të 6 gushtit me tanke dhe automjete të blinduara. Një zyrtar amerikan tha të martën se qëllimi i inkursionit të Ukrainës në Kursk duhet të detyrojë Rusinë të tërheqë trupat nga fushbetejat në vend për të mbrojtur territorin rus. Duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve pas mbërritjes në New Orleans, Biden tha se ai informohet çdo 4 deri në 5 orë për operacionin e Ukrainës. Kjo po krijon një dilemë të vërtet për Putin, tha ai në komentet e tij të para rreth operacionit, i cili duket si i ka zënë rusët në befasi. SBA-i ka ofruar Ukrainës miliarda dollar armatime të destinuara kryesisht për qëllime mbrojtëse, ndërsa Ukraina përpiqet të zmbrapsë pushtimin rus, të nisur në shkurt të vitit 2022. Biden në maj autorizoi Kievin të lëshonte armë të furnizuara nga SBA mbi objektivat ushtarake brenda Rusisë, që mbështesin sulmin rus kundër qytetit verilindor të Ukrainës Kharkiv. Shtëpia e bardhë tha se Ukraina nuk dha njoftim paraprak për inkursionin e saj, i cili ndodhi në rajonin e Kurskut në Rusi. Forcat ruse të martën ju kundërpërgjigjen trupave ukrainase me raketa, dron dhe sulme ajrore. Zëdhënësia e shtëpisë së bardhë, duke folur me gazetarët në bordin e Air Force One, tha se Washingtoni nuk ishte i përfshirë në asnjë aspekt të operacionit. Ne nuk kemi të bëjmë me këtë, nuk kemi të përfshirë, tha ajo. Ne do të vazhdojmë të bizetojmë me Kievin për qasjen e tij, por në të vërtetë i takon ukrainasve të flasin, shtoi ajo.